Përshëndetje shikues të Sport Zone, jemi së bashku në minutazhin ton të përditshëm sportiv, vim tek ju nga hëna në të premte, çdo ditë në orën 14 për të ndalur më gjerësisht tek zhvillimet sportive. E sot do të jemi në një bisedë interesante me presidentin e Kokshës, zotin Fidel Ylli. Përshëndetje. Mirëserdhe. Përshëndetje Gert. Mirë. Kthehemi në studio, pra, jemi këtu dhe i dedikojmë këtë minutazh. Tashmë emocionet dhe adrenalina e Europianit kaloi dhe vinë me emocionet tjera. Ashtu si kundër edhe promo pas siglës për Colli, i referohemi pikrisht emocioneve që do të prodhojnë lojrat olimpike të Parisit, aty ku Shqipëria do të marrë pjesë natyrisht me ekipin e saj. Një ekipi cili pritshmërit janë, me presidentin Ylli do të mësojmë shumë më tepër, por përpara se të nisim më njëherë bisedën në këtë edicion të dedikuar tërësisht olimpizmit, do të kemi edhe shumë të tjera në këtë ditë të nxehta, deri në startin e lojrave olimpike. Ndjekim një kronikë nga ceremonia e djeshme, natyrisht në përfundim të bisedës do të mund të ndjekim edhe momentet më interesante të ceremonisë djeshme e dorëzimit të flamurit nga ministria dhe kryetari bashkisë dhe në prezencën e presidentit të Komitetit Olimpik, por fillimisht një kronikë përmbledhur dhe nisim bisedën me kreun e olimpizmit shqiptar, zotin Fidel Ylli. Mirë kthehemi në studio, ndoqëm disa pjesë nga ceremonia që u organizua ditën e djeshme në Fetiborova nga Komiteti Olimpik Shqiptar në partneritet me ambasadën franceze si dhe me Bashkinë e Tiranës. Dorëzimi i flamurit që u realizua ditën e djeshme Fidel, tashmë jemi gati me 8 sportistët tan, gati një javë ndan nga starti i lojrave olimpike, cilat janë ato detajet e fundit që po përgatiteni dhe ndalemi pak më tepër pikërisht këtu. Tani, galaja është një ceremoni që pak a shumë e bëjnë të gjitha Komitetet Olimpik në botë, por ne i kushtojmë një rëndësi, sepse në fundit, Komiteti Olimpik nuk bën direkt sport, po suporton federata dhe ka imazhin e vendit, se ne nuk përfaqësojmë veten tonë, përfaqësojmë Shqipërinë. Dhe ka shumë rëndësi që kjo gala u bën bashkëpunim me ambasadën franceze. Unë dua ta falenderoj ambasadoren Catherine Stuart, e cila u tregua e gatshme kur ne i propozuam, i thanë, ju keni ditën kombëtare të Francës, ne kemi delegacionin olimpik, hajdeni bashkë të bëjmë një ceremoni të veçantë, që ne të bëjmë pjesën sportive dhe pjesën e prezantimit të delegacionit olimpik me video të promovuese dhe një ditë olimpike me fëmijët, me breakdancing, me disa ekipe shkollash që kemi ne të Akademisë Olimpike, dhe pastaj, ceremoniali që u zhvillua të gjithë protokolli nga ambasada franceze dhe koktejl në fund. Ishte një bashkëpunim i frytshëm, shumë i mirë, pasi kishte një lidhje organike, ekipi olimpik shkon drejt Parisit dhe Franca ka ditën kombëtare. Ishte një gjë që u pëlqye nga gjithë pjesëmarrësit, ishte Pallati i Sportit Fetiborova, ishte full, me pjesëmarrës, frankofon, ambasada, ekipe sportive në shkolla, gjithë federatat olimpike dhe olimpike, dhe unë, pavarësisht stresit që kemi pasur për sa i përket edhe asamblesë fundit, edhe kësaj galaje dhe nisjes të delegacionit olimpik, me detajet e fundit, me veshjet ceremonale, me veshjet sportive, me prerjen e biletave, një pjesa më e madhe ekipit do të niset me datë 24 bashkë me mua, kurse sekretari i Komitetit Olimpik dhe shefja e delegacionit nisë nesër. Luisa Gega vjen me datën 20, me datën 5 dhe pastaj me datën 29 dhe pastaj vjen dhe Valjevi vjen me datën 5 gusht dhe pastaj plotësohet i gjithë ekipi, sepse ndeshjet janë në fillim e ka qitja me datën 27, pastaj e ka atletika, pastaj e ka noti dhe në fund 8, 9 dhe 10 gusht janë 3 sportistë tanë të cilët pretendojnë për të marrë medaljen e paraolimpike për Shqipërinë. I kemi të 3 kanë shanse për të marrë medalje. Zoti t'i ruaj, shëndetshëm, t'jeni një ditë mirë, sepse janë sportistë që kanë treguar potencial, janë kampiona Europe, kampiona bote, dhe qermeni sportisti fundit që u kualifikua në Turqi, mundi kampionin olimpik dhe kampionin e botës në Turqi që u kualifikua. Tregon që pavarësisht se Turku që ishte medalist e mposhti në sekondën e fundit, po ky është sporti, sporti kërkon dhe fat, kërkon dhe një ditë mirë që t'jesh në formë dhe t'kesh një qetësi psikologjike, dhe mendoj që nga 3 shanse
nuk është si në Tokyo që kishim vetëm një shans, kishim Brikencalien që humbi medaljen olimpike për 1 kg, për fajtë vetë që humbi provën e parë. Këtë radhë do kemi 3 shanse. 8-ën, 9-ën dhe 10-ën. Shpresoj që Zoti t'i japi Shqipërisë parën medalje olimpike që nga krijimi i Komitetit Olimpik në 57-ën dhe deri në sot në 10 pjesëmarrje, që kjo është pjesëmarrja 10 e Komitetit Olimpik në lojrat olimpike dhe nuk është marrë në asnjë medalje, po kemi shkuar deri në vend 4. Shpresojmë të kemi fat dhe ta kemi këtë fat dhe ne si drejtues të Komitetit Olimpik që në kohën tonë u mor medalja olimpike. Fidel, kishe pritshmëri për një ekip më të plotësuar dhe ke ndonjë penga pishmandlik që të paraqiteshim, le të them pavarësisht se e the që kemi 3 stacione për të marrë medalje. Kishim pritshmëri për kualifikim për Brikencalien dhe Arkangjerimin. Ishin dy sportistët tanë që kishin mundësi në ardhë për të kualifikuar. Erkandi nuk pati mundësi që në Bullgari, që ishte gara kualifikuese të binte nga pesha, dhe hypi në 81 kg dhe mori një medalje në stilin e medaljen argjend në stilin e shtytjes, por Brikencalia nuk ishte në formën e duhur, nuk e di që ndodhi me të, unë isha vet apo stafat një ditë për t'i parë sportistët tanë, vajta me makinë në Bulgari në kulmin e punëve që kisha për të qenë prezent, se kam qenë gjithmonë pranë peshngritjes e pranë mundjes, dhe ishte pa fat dhe Brikencalia nuk performoi mirë, ishte gati 5 kile në rezultatin e ti. Kishin dhe një shans të fundit në Tajland, ku për sëri dhe aty nuk performoi dhe arriti në vëndin e 11, po të hynte në vëndin e 10, kishte mundësi të hynte në me kualifikim në lojrat olimpike. Tentuan për një ftesë, ishte vetëm një ftesë në të gjithë botën, ku Federata Botërore kanë dhe ata bashkë me komisionin tre partit që është Komiteti Olimpik, Komiteti Organizator dhe Federata Përkatëse, kishim vetëm një ftesë për atë peshë dhe arritën ja dhanë një sportisti sirian. Fidel, mund të konsiderohet kjo një domethënie mirë dhe një leksion për Federatat Përkatëse që përtej disa rezultateve që prodhojnë eufori në Europian apo në botëror, duhet bësh kujdes që të marrësh biletën për Olimpiad? Ishte duhesh që federatat ishte në qikë me vëmëndshme, ti kishte kushtuar një rëndësi këtyre dy sportisve tanë, ti ishin të vëmëndshme me bugjet elitare, dhe të ishin të vëmëndshme të qoni në përqendra trejnimi, sepse nuk mund të dalësh kampion bote duke u stërvitur nga mjesi deri në darkë në shtërmen, dhe pasaj shkosh në shtëpi ke gruaja në darkë. Mendoj që sportistët, që janë sportistë elitarë, sakrifikojnë nga shoqëria, nga familia, nga fëmijët dhe nga gjithçka, dhe përqendrohen në qendra olimpike, në qendra stërvitore, pa celular, pa rrjete sociale, që të jenë fokusuar vetëm te gara. Kjo është një mangësi e sportistëve tanë, prandaj ne duam që me Doemos në bashkëpunim në shtator do të jetë projekti i qendrës olimpike gati, që ne të fillojmë të fokusohemi ke një qendër olimpike që jo vetëm të stërvitën sportistët tanë, po të bim gjithë sportistë botërorë, se sportistët elitarë kërkojnë psikolog, kërkojnë masazhier, kërkojnë mjek, kërkojnë vaska akulli, që ata të nga temperaturat e larta që trupi ka nga stërvitjet e mëdha që bëjnë, duhet të futen dhe të ftohen, sepse shkenca dhe sporti sot ka evoluar. Dhe që të evoluojë, duhet shkojnë si stërvitën kampionët e botës, duhet stërvitën dhe sportistët tanë. Ne nuk jemi më të izoluar, Gerti, që jemi brënda shtëpis tonë dhe s'kemi mundësi. Sot në sportistët tanë mundi qojmë në Itali, ku kemi bërë një memorandum bashkëpunimi me Komitetin Olimpik Italian, mundi qojmë në Kroaci, mundi qojmë në Macedoni, mundi qojmë në Azerbajxhan, mund t'i çojmë në Slovaki, në Austri, ku kemi bërë gjithë to memorandumet. Dhe memorandumet kanë vetëm një qëllim, që sportistët tanë olimpist të shkojnë në këto qendra olimpike. Këta nuk kanë dëshirë të shkojnë për arsyet e tyre që nuk vimi binden federatës që të na i sillin atje ku duan ne, se thonë ne kemi specifikat tona, duhet shkojmë në lartësi të Luiza 3000 metra, sepse atje trupi prodhon ruazat gjaku dhe kanë energji më shumë kur zbresin sepse nuk janë në praninë e oksigjenit bërë stërvitje në 3000 metra. Sportistët tanë thonë ne duam të shkojmë në Azerbajxhan dhe në Rusi sepse aty janë gjithë kampionët e botës dhe ne duhet ndeshemi, dhe ne kjo na krijon probleme se ne e kishim
Presidenti Malago, që u dërguaj gatshëm, tha, sillin në qendrat tona stërvitore. Pra, çdo sport ka specifikat e veta dhe kërkojnë të shkojnë në ato vende ku kanë dhe kundështarë për të ndeshë. Ka rënd tabuja, Fidel, që pa shtangë nuk prodhojmë dot sukses. Shiko, shtanga... Se ti e the që kemi tre stacione me pritshmëri për medalje. Shtanga, pamërsisht se mbas shumë olimpiadave, duke filluar që nga Sydney, që unë kam qenë prezent, që kishim një kandidat potencial si Lirsuli për të marrë medaljen olimpike, po dhe në gjithë olimpiadat e tjera ka marrë pjesë me norma dhe me dy norma. Edhe në 2004 kanë qenë dy vëllezër trasha që kanë qenë të kualifikuar. Dhe pastaj mbrapa Brikencalia, Erkan Qerimaj dhe të tjerë dhe në Sydney. Gjithë problemi është që peshngritja, si që është jeta që ka cikle njerëzore, dhe peshngritja ka një cikl njerëzore, që do të thotë, kur një sportist shkon mbi 35 vjeç, ne duhet shikojmë dhe sy duhet i kemi nga e ardhmja. Që do të thotë, duhet i respektojmë këta yjet që e kanë nderuar Shqipërinë me medalje botërore dhe europiane, edhe mesdhetare, dhe i kanë marrë benefice duke u bërë ushtarak, duke marrë shpërblime, dhe ata mund të vazhdojnë sportin se kanë përsëri kampionate botërore dhe europiane, por gjithë njëri, federata duhet ketë një backup, që do të thotë duhet ketë një grup talentesh të reja, si që janë sportistët e shtërmenit, që janë dy sportistë që janë kampiona bote dhe kampiona Europe për të ri bash rasa, bash me sportistin tjetër që kanë dalë kampion bote në stilin e shtytjes, dhe kemi i sportistë në Shkodër, kemi sportistin në Tiran, që doli në Dygarsh, në Bulgari, doli në 580 grama. Por i përkasin në videve tjera për të rritur. Janë gati një breziri, ku në Selanik, Federata Peshkëritjes mori 11 medalje për të ri. Që të regon që jemi gati për olimpiat në arshme, që këta që janë 18 vjeç, logaritini që në bas 4 vjetës do t'jen 22, 23 dhe 25 vjeç. Se sporti Gerti kulmin e ka 24-5 vjeç. Se ka dhe pjekurin, ka dhe energjin, ka dhe eksperiencen. Mirë, Fidel, që ndrojmë të këto të sportistë që do të nga përfajsojnë në lojrat olimpike, ju vetë si presidenti Kokë, ku besoni më shumë se mund të sigurojmë ato medaljen, që ai shumë e duam? Tani, ne... Në përvoja, ku punton më shumë? Ne, synimin e kemi këtë tre mundësat, që janë potencial i jashtë zakonshëm për të marrë medalje. Dhe kërkojmë që Luiza Gega të hynë në gjashtëqen e olimpiadës. Pasi gara Luizës, ka kampionet i arzakonshme që kanë një kohë të frikshme përsa i përket 3.000 metra me pengesa, dhe si kur Luiza Gegat na futet në medaljen e bronzit, do tjetë një gjë i arzakonshme sa nuk di ta përshkruaj, sepse të shikosh kenianet që Luizën i vijen deri këtu, ato kanë kofshën. Janë sportiste shumë të forta. Ato bëjnë stërvitja me tigrin. Ato janë shumë të forta, po Luiza ka performuar këto vite si kur tishte 20 vjeç me këto ligje që kemi bërë dhe me këto kushte që i janë krijuar, me gradën e kolonelit, me shpërblimet që merë për çdo medalje, tishtë sigur që po tishte 20 vjeç, a e do ishte dhe kampionë olimpike. Por mosha bënd të vetën, por pregatitja e saj me trajnerin e fantastik që ka Taulan Stërmasi, kanë bërë që ka dalë kampion e Europe, kampion e Mesdeu, ka dalë nën kampion e Europe, ka dalë e katra në botë në kampionatin botëror që u zhvillua në Amerikë, dhe ka hyrë në vëndin e 8 më duket në lojrat olimpike të Tokio, si nuk është pak. Fidel, lojrat olimpike duan para. Kjo është e thjeshti, e di që e kam e cek ndo njerë, duan support. Kush të mbështeti dhe kush të lanë mbalt? Shikor, nuk mund të them se në lanë njeri mbalt, më mbështeti kryetari Bashkisë Tiranës. U të rëguaj gatshëm, duhet të falenderoj Erion Velin. Ministria i dha një budget federatave, po nuk ja dha Komitetit Olimpik për Jezë Vërtetës. Po kjo është i pa mjaftushëm. Jo, po nuk e kuptova. Apo erdi në momentin një oportun. Ja dha këtyre për stërvitje, tha, unë dhe jap këtyre për stërvitje, do jap Komitetit. Okej, ne për ata i duham, i tha ministrit, do dhe jep, po ishte përseri i pakët. I dha në grandin dhe i dha në një shtes, diku nga 30 milion, 20 milion federatave që do kishin për grumëllime. Dhe me lekët e bashkisë, ne i dha në përseri një grand këtyre sportistëve
pa këtyre që janë me ftesa dhe më shumë këtyre që janë sportistë të kualifikuar. Po përsëri nuk mjaftojnë. Sporti dhe sidomos sporti elitar ka shpenzimet e jashtëzakonshme, ka domethënë ushqim që duhet për zgjedhur, ka vitamina, ka masazhe, ka domethënë lëvizje që duhet shkosh trajnime në qendra olimpike dhe kërkon shpenzime, kërkon dhe para. Unë mendoj që parat për sportin për sportistët olimpist janë të mira shpërblimet, qofse delin vend parë në olimpiad, kampionat botëror, po janë të pakta për stërvitje, që sepse një sportist, mu nuk më duan parat, më japi ministria sot, thotë do t'jap 200 milion lek. Për që i duan 200 milion lek tani, kur ekipi pas nesër do niset? Unë i dua këto para, ti kem 4 vjetë rriesht, x para që të mendoj për olimpiadën e Los Angeles. Le të saksojmë dhe një gjë për shumë njerëz, apo shumë, më falë, Fidel që të ndërpres, duhet të saksuar dhe një gjë, që është dhe mirë për gjithë opinionin publike dhe për gjithë ata, se njerëzit dëgjojnë, interpretojnë si pas mënyrave të tyre, interpretojnë si pas preferencave, thotë, po Fideli aty i ka lekët, prap do lekët, thotë. Dhe njerë, kjo duhet sqaruar. Dhe njerë, unë e kam sqaruar, por zërat dasha keqës që kanë qenë janë dhe do jenë... Nuk do mungojnë, thua. Nuk mungojnë, do të. Por lekët, unë i kam me destinacion. Pra, unë kam paraqitur një projekt, që ata që kanë qenë për para meje nuk kam pas shansin merë një zero lekë nga ministeria, se do një të rinin 4-4 aty të mbyllnin derën dhe të shifnin punë e tyre. Ne kemi paraqitur një projekt, i kemi shpjeguar se që kur unë kam qenë deputet në të gjithë atë rezume që ne i kemi bërë sportit si do të aqonim ne ndër vite, kanë qenë ekipe sportive në shkolla. Dhe erdi momenti që kryeministri tha, e kemi promovuar këtë që në 2012-2013 kërë erdhën pushtet, këtë vit në shkryuar mundësia që t'i japim komitetit për ekipe sportive në shkolla, një projekt masiv që të largoj të rrit nga veset, nga alkoli, nga duani, afër palestrave, dhe t'i sjellim afër sportit që t'ken një jetë të shëndetshme. Të prekje të kjo është shkelje, Fidel? Të prekje në këto para për olimpizmin, është shkelje? Sigurisht, nuk kam... Nuk prek dot. Janë me destinacion. Jo, nuk prek dot, do me. Nuk kam shansë. Unë dua që këto para gjysma të epsha federatave. Se federatat janë partnerët e mi. Por qeveria ka ca politika që nuk varen nga këto. Unë ja kam thënë kryeministrit, nga këto para jepi ca 1 milion shtoja federatave. Më ka thënë, stop, mos u merë me këtë punë, këto janë për ekipe sportive në shkolla, që të kemi mundësi të gjallërojmë lëvizjen olimpike, të masivizojmë, të përfshim të rjetë me sport, dhe do mendojmë dhe për sportin elitar, që të kemi mundësi të rrisim bugjetet tani edhe me kompanitë e basteve, ndoshta dhe me një ligjë mirë sponsorizimi, që dhe federata se është bugjet mjeran këj federata. Ne do shkojmë në olimpiat, do marim kampion Europe, me bugjet federata basketbolit 120-150.000 euro, apo bugjet mundje 130.000 euro. Skandal, kur Kosova ka 10 fishin tonë. Nuk po flasë për vëndet e Amerikës, apo të Gjermanisë. Kosova e ka 10 fishin Komiteti Olimpik. Ne marim 130.000 dolar, Komiteti Olimpik mërë 1.300.000 dolar i Kosovës. Tani imaginoni, qa ka Kosova prodhon më shumë se ne, ka GDP-në më shumë, sepse e shojnë sportin si një marë shumë mirë për vëndin e tyre, sepse ka 5 shtete në Europë dhe në disa shtete në botë që Kosovë nuk e njojnë. Dhe ambasadorët më të mirë të Kosovës që e njojnë 206 shtete, në të gjithë botën është Komiteti Olimpik, është Majlinda Kelmendi, është Nora, është Distria, që e kanë bërë Kosovën krenar me medaljet olimpike. Me gjitha dhe, në një moment oportun, kjo edhe për gjithë sportistët, opinionin ti e ceke pak, ti a ke kërkuar kryeministrit, që shiko, më kalot sa lek te i për ekipet, për federatat. Unë i kam kërkuar dhe e ja kërkoj gjithdo vit. I kam thënë, dakord, këto para je për ekipet sportive dhe kam dhënë frytet e veta, se janë përfshirë rreth 10.500 fëmijë në vitin e dytë. Tani do t'jenë 12.000 fëmijë. Dhe, po të shikoje, Gerti, finalet ju zhvillua ke Palati Sport Feti Borova, ti nuk mund të imaginosh do të si ka mundësi që këta fëmijë për 2 vjetë, amator, jo pjesë e federatave, të luanin si kur ishin profesionistë.
të gjuanin tre pikshe, mu më kujtohet kryeministri, në disa dalje në ditët e para të fillimit projektit, rrinte 15 minuta dhe i thoshte në liberatit. Unë nuk iki, po s'bërët një kosh. Ishte një video që u bë virale. Nuk bën një kosh, nuk e bën një ndot. Të shikojnë palatin e sportit, ekipin e Shupenzës, një bashki në zonën e Bulqizës atje, që si djemë se si zhytëshim dhe si luani volebol, ekipi Kuksit që doli kampion, ekipi Devollit të vajzave që doli në finale, ekipi Sarandës në basketbol që përfajson të qarkun e Vlorës, po Saranda përfajson të qarkun e Vlorës, Durrësi, Shijaku, do me thënë një progres jashtëzakonshëm ku 150 fëmijë i kanë marrë nga ekipet sportive, federatat i kanë futur ke ekipet e moshave, dhe në 150 federata e basketbolit. Se ne si dumë për vete, ne japim bazë materiale, japim topa, japim veshje, paguajmë trajner, koordinator, që zhvillohet volebolit dhe basketbolit, dhe janë të detajuara, të miratuara në asamblenë e Komitetit Olimpik, të quara në gjykatë, të certifikuara dhe çdo 4 muaj, Komitetin Olimpik e kontrollon Ministria Përgjegjëse e Sportit, ku ne i çojmë raport financiar, ku janë ekipet, ku janë sportistët, ku janë emrat, ku janë shkollat, ku janë bashkit, ku janë qarqet, gjithçka është do 4 muaj jepet informacioni detajuar, se është një projekt që e kërkon qeveria shqiptare. Me që do vazhdojnë? Edhe vitin tjetër, dje kam pasur një takim me kryeministin dhe i kam thënë, qa do bëhet me ekipet sportive, do vazhdojmë prapë dhe në shtator, Komiteti Olimpik ka bërë një nisëm, ku në sheshin Nën Tereza, sheshin Italia dhe për para salës kongrese, ne do zhvillojmë lojrat e Europës juglindore, ku do ketë sport, do jetë baza, kulinari, muzik dhe turizm, që do të thotë, të sheshi Italia, do jetë një stage, dhe do vinë nga gjithë vëndet e Europës juglindore. Nuk e arruar, se me ndohë e kështë arruar. Do vinë, do performojnë nga dy grupe muzikore, nga moshat 18 dhe 20 vjeç, ke salë kongrese për para, do jenë panelet e turizmi, do promovohet Veriu, Jugu, Lindja, Perëndimi, gjithë setet çfarë ka, Berati, Gjirokastra, Kruja, Butrinti, do promovohen në përmjet broshurave dhe videove të ndryshme, dhe ushqimi made in Albania, kush është Reania, Rakia, Vera, gjërat që prodhohen, likote ndryshme që prodhohen, jo gjëra ushqime që prishet. Të gjitha këto do bëhen duke filluar nga data 18 shtator që do vinë ekipet, 19, 20 ndeshje, 21 finale dhe me 22 do ikin. Do tjetë një fest e vërtet në Tiranë për 4 ditë. Por, si ka që ekipet sportive do të vazhdojnë? Ekipet sportive sigurisht që do të vazhdojnë, është do jetë viti 3, dhe kjo është Tim Albania, kam sjell... Botimi i ri. Është botimi i ri, kjo është botimi i vjeqëm, kjo është botimi i ri. Po ta shikosh, ka një përmisim të ndjeshëm, sepse shumë foto nga ky vjet... Vazhdojnë me atë sistemin me... Me sistemin, me skanim, ne kemi bërë një televizion tonin tani, kemi bërë një platform që quhet Sportal, që po ta nxjerrësh, ja i lutëm kamerave këtu, po ta shikosh Sportalbin këtu, do ta kuptosh që ky është... Shkon klikon këtu, dhe ti këtu ke për shumë, ke në ko reale qëfar ka Komiteti Olimpik, kjo është Sportalbi. Të shofim qëfar ka në program tani, është një program që futët këshu. Shiko, janë ekipe sportive në shkolla. Ndeshet. Ekipe sportive në shkolla. Ekipe sportive në shkolla janë tani ndeshje që i përsërisim në televizion, që i shofim të gjithë prindër dhe nëzënës. Përveç kësaj, që janë ekipe sportive, kemi dhe pastaj on demand, këtë gjithë videot, po të klikosh sportal.al, këtë gjithë historikun që kemi bërë në 3 vjetë. Takimet, memorandumet, aktivitetet, gjithë shka që kemi bërë, galati ke aty. Dhe do pasurohet me lojën olimpike, kuptohet. Dhe ne po bëjmë një studio tonëm, të Komitetit Olimpik, që gjithë sportistët tanë do t'jenë prezent sa e mbarojnë gara, trajnerët, garat olimpike do transmetohen këtu, Fidel? Garat olimpike i ka të radio-televizioni shqiptar, ne për para një jave kemi bërë një memorandum bashkëpunimi me RTS-n, ku ne do marim mikrofonin e RTS-sh dhe Sportalbit dhe do jemi live nga Parisi në backstage, sepse ata e kanë të drejtën për lojrat, por se qëfar bëhet në fshatin olimpik,
kur dalin nga pallati. Do dalin këtu. Në stërvitje do të jenë live nga Parisi, ke ne edhe ke RTS-ja. Kjo që është një gjë shumë e bukur që kemi bërë, këto revista i kam sjellë për ju, që të keni mundësi. Do të shojë moment vape. Fidel. Po të pyes për një gjë delikate me cilën ti u shpreh dhe informove asamblen. Do t'i respektoni vendimet e drejtësisë ndërkombëtare? Padyshim, unë e shpreha në asamble, sepse ne si institucion, pavarësisht se në asamblen e janari 2021 unë nuk kam qenë, dhe nuk kam qenë as organizator, kam qenë parlament deputet në atë kohë, unë jam zgjedhur mas 4 muajsh, po kjo nuk largon institucionin që unë jam në krye që jam zgjedhur mas 4 muaj, që unë të respektoj vendimet e gjykatave, dhe mbas lojra olimpike, ne si shtot vendimi i gjykatës... Qa thot konkretisht vendimi i gjykatës? Vendimi i gjykatës thot që asambleja e janarit, 10 janarit 2021, duhet të përsëritet dhe njëherë me atë rendite me statutin e 2012-ës, ka qenë statuti, dhe duhet 2/3 të mblidhe si që janë mbledhur në atë kohë, po me atë rendite. Që do të thotë, në asambleja është mbledhur 2/3, sepse presidenti asaj periudhe nuk e mblidh asamblen me justifikimin se thoshe është pandemi, në një kohë që ndërkombëtarët prenë të gjitha bursat dhe thanë qoftë se nuk bëni zgjedhje deri në fund dhjetorit, nuk do merrni pjesë as në Olimpiadën e Tokios. Dhe u mblodh vet asambleja, unë nuk kam qenë, po ç'më shpjegojnë, firmosën 2/3 dhe firmosën shkarkimin e zotit Bezhani, ndryshimet statuore që ishte grupi i punës, ministria, ndërkombëtarët, komiteti ekzekutiv dhe asambleja u krijoi një grup pune dhe bën ndryshimet që hoqën ata të famshit me titull individual 11 veta që i fuste kokshi pa votuar dhe ata ishte një nga kërkesat që donte Federata Futbolli dhe disa federata tjera dhe të krijohet komisioni verifikimit i tikës. To të treja ishin ata asamble dhe këta thonë nuk e keni njoftuar Federatën e Futbollit, nuk ka qenë i pranishëm dhe për këtë arsye duhet ta përsërisni asamblen, duhet ta njoftoni Federatën e Futbollit tot dhe pastaj pos pagovi paratë që ka 8 vjet atëre përjashtoni. Unë e kam shprehur dhe e shpreh. Sa t'je mund, futbolli nuk mund të përjashtohet. Së është sporti më popullor dhe marrëdhënjet e mia me presidentin e Federatës Futbollit, ju e keni parë, unë e kam ftuar në gala, ka ardhur bashkë me Silvinjën dhe sekretarin, mbas 3 ditë është bëri gala në futbolli, më ftoi mua në gala në një lloj zbutje. Jemi me marrëdhënje shumë të relaksuara, sepse kur ka ndodhur kjo histori, unë s'kam qenë, dhe ai e di shumë mirë, që unë s'jam sebepi i këtit debati, por me gjitha të, unë duke përfaqësuar një institucion, jam i detyruar që të respektoj vendimin e gjykata. Respektoj punën e Federatës Futbolit, se janë dy institucione që i kanë dhënë emër lëvizjes olimpike. Komiteti Olimpik, me ndryshimet, me reformat që ka bërë, me ekipet sportive në shkolla, me gjithë të memorandume, dhe Federata Futbolit me kualifikimin që nderoj Shqipërinë në kampionatin Europian dhe në ndeshjet që për fatë mirë, federata, presidenti federatës më ka dërguar për të 3 ndeshjet nga 2 bileta për që më prezent. Qëfar ndodhë tha një Fidel? Nuk ndodhë asnjë gjë. Është një moment kretë normal. Respektohet vendimi i gjykatës. Sigurisht. Do mbledhësh asamblen në shtator. Nuk e mblidhim dot se s'kishim kohë fizike. Për olimpike. Kur të mbarojmë, do mbledhim asamblen dhe do bëjmë ato ndryshime që ka thënë. Dhe me këtë quhet e zauruar zbatimi i vendimit të kasit arbitrazhit? Sigurisht që quhet e zauruar. Ne i zbatojmë pavarësisht se Federata e Futbollit duhet shkojë në gjykatën e apelit. Për ta çuar këtë vendim për ta ekzekutuar, sepse vendimin nuk e ekzekutojnë, gjyqtari e thot që ne nuk kemi kompetencë të urdhërojmë gjykatat shqiptare. I thot Federatës Futbollit. Ne ju thamë, kjo asamble bëhet nul, për këto arsye që kemi shpjeguar, duhet të përsëritet kjo asamble me këtë lloj statuti, me 2/3 dhe me atë rendite. Janë 3 gjëra shumë normale. Ne jemi të qartë. Dhe sikur Federata Futbollit mos shkoj fare në gjykat për arsyet e veta se s'do të vazhdoj sherrin me kokshin, ne jemi detyruar si institucion për ta çuar në vend vendimin e gjykatës. Ne njohim jo vetëm vendimet e gjykatës së arbitrazhit të Lozanës, por çdo vendim gjykate, Gerti. Nuk na pëlqejnë apo s'na pëlqejnë, ne jemi detyruar të njohim, nuk mund të komentojmë vendimet e gjykatave, edhe po mos na pëlqejnë.
aty kishte shumë gjëra që mua s'më pëlqenin. Pse? Sepse për shembull aty ka një listë që janë firmosur gjithë emrat dhe ai thot kanë hyrë, kanë votuar njerëz pa autorizuar. Që me të shofun listën dhe kanë parë është e pavërtet. Por unë si hytë do të, se është një vendim që avokatët e kokshit që kanë mbrojtur këtë çështje, duhet kishin dhënë argumenta gjatë shpjegimit të seancës, të cilët nuk e kanë bërë, arsye pse se kanë bërë, nga padituria, nga papësia, s'kan pasur asgjë, nuk e di. Por kjo është një histori totalisht e mbyllur që ne si kthehemi. U lidhe me homologët në europian dhe botëror? Sigurisht, sepse, okay, direkt nga Hamburgu, që vajta pas ndeshjen me Kroacin, jam nisur të nesmen, më priste presidenti Thomas Bach për të shpjeguar situatën, i kam bërë një letër, jam lidhur edhe me Komitetin Olimpik i Europian dhe më tha, "Rri qet, vazhdo punën, vazhdo mendjet e Olimpiada, vendimet e gjykatave mbas shtatorit, mbas Olimpiadës." Mbas shtatorit. Nëse gjithmonë kanë përshtypjen Fidel para lojrave olimpike ka një kongres, ka një agjend kë CIO ka gjithmonë para lojrave olimpike. Ka një kongres sepse do bën ka disa miratime, ka disa... Ka një kongres gjithmonë. Ka gjithmonë një kongres. Nuk e kam gabim që... Ka një kongres, përveç kongresit pastaj unë si presidenti Komitet Olimpik dhe kryeministri jemi të ftuar në Darkën, në Darkën që fton presidenti Thomas Bach bashkëpunim me presidentin Macron për gjithë kryetarët e shteteve dhe presidentët e Komitetit Olimpike me datën 25 korrik në orën 8 darkës që do tjetë kryeministri Shqipërisë dhe unë do tjemi prezent. Fidel, me pam, të janë pamjet asamblesë 29 qershorit. Mund të quajmë tashmë kasi e shqiplot, kasi shqiptar? Tashmë është ezauruar plotësisht, sigur, tani është ngritur po, trupa, gjyqtarët. Po. Ne kemi bërë një asamble live dhe nuk ka federat të bëjë asamble live si që bënë Komiteti Olimpik. Pra gjitha federata, veç kur marën veç e qunë në gjykatë vendimin e mbjo. Shikoni kokshin si bënë. Është një asamble live, ku janë jo 50%, ku janë 3-5-tat. Pra vetëm 4 federata mungonin. Për jo për arsye, pra basketbolli mungon dhe se kishin një Euroleague në Kosovë, futbolli po dihet që ka disa herë që nuk vjen, dhe dy federatat tjera që për arsye të justifikur. Dhe ishte 3-5 ishin prezent dhe në votim. Që do të thot që ishte një majorancë e frikshme përsa i përket pjesëmarjes, dhe thanë shqyqyr që erdi një moment që net në kriot një gjykatë arbitrarë sportiv se nuk kemi këllë që për të shkuar në Lozanë. Fidel, faleminderit. Faleminderit. Mirë ishim me presidentin e Komitetit Olimpik, zotin Fidel Ylli, natyrisht për pak ditë grupi niset Team Albania drejt Parisit, natyrisht me agendat respektive, me shpresën e madhe për rikthimin e një medalje, sa do të vogël, po është medalje, le të jetë e para në historinë e olimpizmit shqiptar. Natyrisht, zotë Ylli dha përgjigje dhe disa çështjeve delikate, si që ishte dhe kjo e arbitrazhit Lozanës, e ku natyrisht, si kundër e dëgjuat, rikëthimin shtator do të përkoj direkt me një asamblet jashtëzakonshme për të quar në vënd zbatimin e vendimit të arbitrazhit Lozanës, si kundër vetë presidenti e përcoli. Ne do t'ju lëmë në vijim në momentet më interesante, në momentet më kyqe të ceremonisë djeshme dorëzimit flamurit, dhe për gjithë pjesëtarët e skuadrës olimpike, një ceremoni kjo zhvilluar në ambientet e palestrës Feti Borova në kryeqytet. Bashkë takojmë me Jolin Pallatin e Sportit. Po, faleminderit Pallatin e Sportit. Feti Borova se realisht ashtu është, ishte një lapsusimi, e ku naturisht bashkë të themi nesër në të njëjtën orë. Miru pafshim.